Bashkia Vau të Dhejnësit ka zbritur në terren për pastrimin e kanaleve kulluese në zonën më problematike. Në njësinë administrative të Hajmelit ka nisur puna për pastrimin e kanaleve kryesore të cilat ka 20 vite pa u pastruar. Falenderojmë bashkinë për këtë punë që pa bën këtu se pa prej vitesh se këtë kanal në përshpejt dhe rezultati ka me kënë shumë i shpejt si sot para një vitit në këtë kohë ka kënë emlume me ujë këtë. Nën kryetari bashkisë të Vau të Dhejnës, Admir Hasmegaj, së bashku me administratorin e kësaj njësie, Bernard Ndreca, shprehen se kjo është një punë e cila nuk do të ndalet deri në pastrimin e të gjitha kanaleve kulluese, në mënyrë që fermerët të kenë mundësinë që të punojnë tokat e tyre. Jemi sot në njësinë administrative Hajmel të bashkisë Vau të Dhejnës, ku me mjetet e bashkisë Vau të Dhejnës po bëjmë mujtur pastrimin e kanaleve kulluese dhe vadice në këtë sezon të bujësis për bashkinë Vau të Dhejnës. Po bëjmë një punë e cila nuk është bërë për 20 vite, ku banorët nuk i kanë mjellur këta ara për shkak të kullimeve dhe të vaditjeve. Janë angurduar dhe grupet e punës për pastrimin e kanaleve kulluese, vaditëse dhe për sektorin e ujësjesit. Këtu ndodhemi në fshatin Hajmel, pjesë njësisë administrative Hajmel, ku me qindra hektar të parcelave kënë qenë të mbuluara nga ujë dhe po pastrojmë kanalet e dyta dhe të treta duke ju mundësuar banorëve që të mbjellin parcelet e tyre pas 20 viteve për herë të parë. Një iniciativë e tillë u ndërmor edhe një vit më parë nga bashkia Vau të Dhejnës, ku 20 kilometra kanale kulluese u pastruan falë ndërhyrjes e mjeteve të bashkisë Vau të Dhejnës, ndërkohë që bashkia e këtij qyteti garanton fermerët se aksioni për pastrimin e kanaleve kulluese do të shtrihet në të gjitha njësitë administrative.